Në këtë apsir prej 8 tektarësh, këtu në Kamenic, së shpejti do ndërtuën dy serat e para të parku të par teknologjik bujqësor në Kosovë. Në këtë projekt që është investimi kompanisë i Akos, pritet të punsohen 80 punëtor, prej tyre 25 gra, 25 burra, 25 të rinjë dhe 7 me nevojat të veçanta në investim për e rrët 6 milion euro, i cili do tjetë një për e investimit matë në do që ka ndodhë mas lufte edhe një për e vendeve ku do të punsohen punëtor me kushte më të mira. Marveshja është që investimit tjetë 26 milion euro për 25 vite. I lumëtur për nënshkrimin e Marveshjes, u shpre edhe Selim Erdem që është përnari kompanisë investuese. And we work for our dreams the last two years, Ne duhet të jemi optimist. Sigurisht gjithë shka filon me një ëndër dhe ne kemi punuar për ndra tona në dy vitet e fundit për pjesën e financimit të projektit nuk ishte as pak e let dhe modeli i ri i financimit është pikërisht ajo që na duhet për Kosovën. Përfitimi tjetër nuk është vetëm kjo serë, por të gjithë fermerët vendas do të mësojnë me ne së bashku si të prodhojnë produkte për tregjet ndërkombetare e jo vetëm për tregjet lokale. Kjo është ajo që ne duham të bëjmë këtu. Paga minimale për të punësuarit në këtë projekt u premtua të jetë 670 euro, me mundës ngritje e brenda disa vjetës deri në një mi. Ndërkaq, shumë shpejt pritë të arritë marveshje për ndërtimin edhe të 53 serave të tjera në tërë Kosovën.